një kohë kur kultivimi i kanabisit rekreativ është konsoliduar në Shqipëri, ndërsa vendi vijon luftën për të dalë nga harta e prodhuesve apo dhe trafikut, Qeveria shpalli nismën për legalizimin e kanabisit mjeksor. Investimet në procesin e kultivimit ilegal së fundmi kanë rritur prodhimin në më pak sipërfaqe, ndërsa diversifikimi ka arritur deri aty, sa tashmë prodhohet në të ashtu quajturat shtëpi bari, deri dje të njohura në Britani. Grupet kriminale kanë quar mëtej zinxhirin e përpunimit, duke rritur investimet në laborator që prodhojnë vaj dhe çokoladë. Të gjendur përballë këtij ambienti tashmë kërkohet legalizimi i kanabisit për qëllime mjeksore. Por a do të jetë një histori suksesi që do të rrisë punësimin dhe do të ketë impakt në ekonomi? Dhe çfarë është më serioze? A ekziston mundësia që bizneset ligjore të kanabisit mjeksor të konkurrohen nga tregu i zi? Në vitin e 7 të legalizimit për çështje mjeksore, Maqedonia e Veriut duket se nuk po e ndjen impaktin e pritur në ekonomi. Tregu vendas farmaceutik po has në vështirësi, ndërsa vakumet ligjore apo dhe arritja e standardeve ka bllokuar eksportet. Bashkë me operatorin e Ugert Hoxha ishim në Shkup, ku pam nga afër se si funksionon biznesi i legalizuar i kanabisit. Shqipëria shumë shpejt pritet të bëhet shteti i 23 në Europë që legalizon kanabisin për qëllime mjeksore. Qeveria ka nisur punën për hartimin e kuadrit ligjor se si do të funksionojë kjo industri, edhe pse në të shkuarën vendi është konsideruar shumë shpesh si origjin dhe trafik ndërkombëtar i hashashit. Maqedonia e Veriut është shembulli më i afërt, shteti i cili legalizoi kanabisin për qëllime mjeksore në vitin 2016. Anketa e Këshillimit Kombëtar vendosi në Shqipëri, ndërsa për fqinjit tanë ndodhi ndryshe, edhe pse motivet për vendimin ishin thuajse të njëjta. Në vitin 2016, partia politike e cila tash është në opozit, në momentin kur lëkundësht dhe ishte izoluar nga gjithë anët, filloi të bëj disa projekte të cilat ishin kështu projekte në shiqim të parë ose kur i ndëgjoni dukeshin si mega projekte, dhe por në esencën e saj, në konceptin brenda asaj ishin projekte të cilat të linin të dyshojen në ta. Një ndër këto projekte ishte në 2016, kur në mënyrë pompoze, si shteti 14 i Evropës, e legalizuam përdorimin e vajit të kanabisit. Momenti kur thueshte me pompozitet se në Republikën e Maqedonisë së Veriut, në fakt do të kemi një biznes, një diamant biznesi, një diamant të ri të biznesit, dhe se do të kemi punësime të mëdha dhe kjo do të rrijek shumë investime të huaja, kështu që do të ketë një farë rentabiliteti në biznes. Edhe pse fillimisht u lëshuan 67 licenca për të bërë të mundur prodhimin dhe përpunimin e vajit të kanabisit, vetëm njëra prej tyre eksporton në Bashkimin Evropian. Falimenti i shumë prej kompanive të tjera bëri që grupet kriminale të ndërhyjnë në emër të legalizimit. Që nga legalizimi i kanabisit për nevoja mjeksore jashtë quajtur në Maqedoninë e Veriut, në buletinin e Ministrisë së Punëve të Brendshme janë rrit rastet e tregtimit në të zezë të këtij lloji të produktit. Pra kemi keqpërdorime të mëdha. Gati se çdo javë ose shumë shpesh jemi dëshmitar përmes mjeteve të informimit se u vodh kaq kanabis aty, u vodh kaq kanabis këtu, do të thotë ky lloj i biznesit rrit faktikisht të tregun e zi e bën më të vëllemshëm, qasjen e
individëve, qytetarëve të rinjve fatkeqësisht të ky lloj produkti, të ky lloj bime e bën më të afërt, keqpërdorimet janë më të mëdha dhe mendoj që ne si shtet dhe ne si rajon nuk do duhet ta orientojmë një përfitim të mundshëm eventual ekonomik ose financiar me këtë lloj biznesi. Peshkësaj ajo që mbetet akoma më e rëndë për Maqedoninë e Veriut është impakti I dobët në ekonomi. Macedonia's cannabis legalization, unfortunately, is a very sad story. We are now in the sixth or in the seventh year as cannabis was legalized in medical purposes, but we are instead of being in a win-win situation, we are in a lose-lose situation because of the bad legal framework that was introduced back in 2016. Sipas legjislacionit të Maqedonisë së Veriut, të gjitha kompanitë që morën licencë duhej vetëm të eksportonin vaj kanabisi. From 2016 till now, the law doesn't change at all. The industry growing up, of course, the standards growing up, and of course you must follow the industry. The issue is that the government allowed a lot of licenses without of growing with the regulations. 2016 you have the law where we are only one country in the world where we have the list of the sicknesses on 4, and only one country in the world where it's double prescription even for 4 with the formulations of products. But the legal framework was bad, and it was very easy to notice that the amendments were made for a certain company, which I will not name out of courtesy, for a certain pharmacy in Macedonia to obtain the market, and that is very easy to notice out of the very high standards that were introduced. They are still in force today. U tentuan dhe rregullimet të ligjit ekzistues, por edhe ato dështuan. Në momentin kur kemi zgjedhje të parakohshme parlamentare, Partia në pushtet LSDM-ja bëri në 2019 çoi një draft version të ri të këtij ligjit për përdorimin e vajit të kanabisit. Ishte I modifikuar, I kishin të hekur disa pengesa të mëdha nga ajo ligji. Mendohesh se do të hapet një agencion për agencion I cili do të menaxhon punën e licencave e vajit të kanabisit, do ta monitoron sepse duhet një siguri të madhe, por kjo në momentin që hyri në procedurë parlamentare, ju tregova, filluan erdhën zgjedhjet e përkohshme parlamentare dhe u harua dhe kjo pjesë. Prandaj kapi pandemia me Covid e tjerë, kjo një histori tjetër, por që ishte edhe kjo ligji aktual, edhe ky ligji, do thënë në fakt të hapin licenca, ti mund të kultivosh vajin e kanabisit, por ama ke shumë pengesa të tjera administrative, të cilët të bëjnë që të mos mundesh edhe ta eksportosh këtë vajin e kanabisit. So in our case, the doctors is not full free to prescribe cannabis for sicknesses or for some problems what the people have, even it's held them. For example, in Macedonia it's prohibited to prescribe for Parkinson's, it's prohibited for Alzheimer, prohibited for asthma. Even the first sicknesses what was used, cannabis for medical purposes, was asthma. So in Macedonia you haven't any chance to use cannabis for asthma. Understand? So nothing developed on the law of the rule books of the regulations, small regulations. The result of these bad laws is lose-lose-lose situation, because instead of killing the black market, it expanded it. You can make a tour if you have time in Macedonian pharmacies, and you will see that there are like 1 or 2 out of 60 firms, only 2 have products on the market. That is because they're all export-oriented, which is understandable. Macedonia is a small country; it's a 2 million people country, and even less now. But the problem is that if they're all export-oriented, the question is then, and we have no products on
other market, the question is, well, what is my benefit as a citizen from the cannabis legalization? The politicians will always say that the economic benefit, which we don't see now. Të gjendur përballë një situate të tillë ku rregullat e brendshme lejojnë vetëm medikamente për 4 sëmundje dhe jo për të gjithë listën e miratuar, tregu u orientua drejt eksportit, aty ku ishte edhe qëllimi kryesor. Ne si subjekt politik, që në fillim kur erdhi ky propozim ligj në parlamentin tonë, ne kemi qenë kundër. Kemi qenë kundër për shkak se arsyetimi mendoj që nuk qëndron. Thelbi i legalizimit të këtij lloji biznesi nuk qëndron te motivet mjeksore, por sipas bindjes tonë qëndron tek motivet ekonomike, motivet financiare. Për shkak se sasia e prodhimit, për shembull, që është legalizuar në vendin tonë, nuk mund të përdoret tërë ajo sasi nga nevojat e mjekësisë vendore, pra shumica e atij prodhimi është destinuar për eksport të vendit, që nënkupton që më tepër ka të bëjë me dimensionin ekonomik dhe financiar sesa me dimensionin shëndetësor. Si një ndër vendet e para që legalizoi kanabisin për qëllime mjekësore, Maqedonia e Veriut shpresonte që rritjen ekonomike ta kishte pikërisht përmes eksportit të vajit të kanabisit. Për të eksportuar një litër vaj kanabis, kompania do duhet njerë të licencohet. Mandej do duhet kërkoje mendim nga agencioni i barnave, në këtë rast Mallmedi. Nëse merr leje nga kjo, duhet të transferohet në qeveri, në Ministrinë e Shëndetësisë në këtë rast. Ministria e Shëndetësisë e dërgon këtë në qeveri dhe po aprovohet të mund të eksporton vajin e kanabisit. Në momentin që ti ke të drejtë ta importosh, ta eksportosh vajin e kanabisit, paraqitet edhe një pengesë që nuk kalohet dhe kjo quhet doganat e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Tash do duhet ligji nuk të ndrohet jo vetëm për kultivimin dhe shitjen e vajit të kanabisit, po duhet edhe në disa mënyra, në disa vende tjera të mund të ndryshohet ligji që të adaptohet për të kenë këto kompani më lehtë që ta bëjnë shitjen e vajit të kanabisit. Problemeve ligjore u janë shtuar dhe standardet e GMP-s, të cilat çdo kompani duhet të arrijë. Sipas të dhënave zyrtare, praktika e mire e prodhimit ose GMP përshkruan standardin minimal që një prodhues i barnave duhet të përmbush në proceset e tij të prodhimit. Agjencia Evropiane e Barnave ose EMA koordinon inspektimet për të verifikuar përputhjen me këto standarde dhe luan një rol kyç në harmonizimin e aktiviteteve të GMP-s në nivel të Bashkimit Evropian. So you must improve front of the European regulators. For example, we are inspected from Polish Pharmaceutical Inspectorate to be licensed, to get a European license for production. And then European Union can recognize you like a producer. After that, you start to sell. So till that moment, you need 2 to 3 years. In our case, and in Albanian case, you need 2 stages. First stage is domestic one. You must be inspected and domestic by the Albanian Agency of Drugs. And when you get that license, you apply for European license, and then some of the European countries where you will like to sell, it should become to inspected you. And this is let's say, between 6 and 1 year, you will wait only for inspection. Kuptuar më shumë se çfarë do të thotë prodhim farmaceutik dhe cilat janë standardet e kërkuara nga Bashkimi Evropian, stadiet e prodhimit dhe kualifikimit kalojnë në disa faza. In this area we have our mothers, clones and vegetative state. So here is where all the plants in the facility are created actually, where they can, yes. So these are the temperature? So yes, in every area actually we have our BMS system, building management system, which is controlling the conditions in the rooms.
by conditions means the temperatures, humidity, CO2, light levels, the irrigation also. So everything is controlled by computer here, and we just follow it, and it gives us alarms 24/7, so we can react right away if there is some problem. We can continue now to our materials. These are our mother plants. From this, we take all the plant are created, all the plants in the facility. So every branch represents one clone, which is the exact copy of the mother. From here, the plants go into small cubes, and we will seal them in the clone room. Each mother has its own number. A code, yes, a code which we follow all the time, and we can see which mother is the best for us later in the flower. So we test the flowers, and we have tracking system that we know each. Yes, we know from which mother each flower came from. So this is one of our clone rooms. We have two like this, and here the plants or the clones stay until they are rooted. So this they take about 2 to 3 weeks, depends on the strains, and they go into little rockwool cubes. And after this, when they have roots, they go into bigger cubes, which we will see in the next step. So what's the light? Here we have LED lights, and it's the best spectrum for actually cloning stage. So we work directly with our US partners. Right now here we have around 7,000 clones, but in total we can go to up to 40,000 maybe in one time. So our schedule is busy. We have every week cloning, but also we can make even more if we need for some time. And when the whole process finishes, how much tons of I mean, this is indoor facility, and that's the point of indoor. It's that you have all the time harvest. It's not like one harvest per year. So we have every week we do harvests, and so we can go up to 200 kilos maybe per week, even to 400 depends on the needs, and the facility will provide. Okay. Yeah. What's this stage? What's this area? So after the clones are rooted, as we saw before, they go in these bigger cubes, and this stage is called vegetative state. This is where the plants grow bigger roots into bigger pot actually, and they grow their vegetative their vegetation actually, so they grow more branches, leaves, and they are getting ready to be flowered. So what are these? Here we use drop-by-drop irrigation system. So this is automated system, and this is giving drops to the plants. So we don't just yes drop by drop. It gives yes. And these cubes don't have any nutrients inside. So whatever the plant needs, that's what we give. Here this is called actually MH or HPS lights, and these are much stronger. And these lights these are used only for vegetation state, and we have little bit stronger lights for the flowering state. It's more yellowish, more like a summer. So where actually the plant flowers itself. This is one of our flowering rooms. Here the plants are moved and from vegetative state, and they stay here until they are finished. They're ready to be harvested. Depends on the strain. They need from 8 to 12 weeks to flower. That's strain dependent. Yeah? Yes. This is the final process. Yeah? This is the final process where the plants are alive actually. Right. Yeah? Yes. So after this, the plants are harvested. They are put into big boxes and they are transferred in our drying rooms.
3 dry rooms like this. After the harvest, the plants come here and they stay in these conditions until they are dry, they are finished. We measure actually how dry they are almost every day. And when they are finished, they are taken down and they go to the trimming process actually. This is the cold ethanol extraction. First of all, we have maceration, then we have filtration, evaporation, and decarboxylation process. So that is the part of the extraction. Yes. The final product here is decarboxylated oil. The next stage is distillation process. Final result that you get from the main reason. This is the quality control department, meaning that every raw material, incoming material, intermediate material, packaging material, and finally the finished product are being tested in all the manufacturing steps. It is a flour that is grinded, homogenized, so then the parameters can be tested. Our flour must comply to the prescribed standards of the German pharmacopoeia. Our manufacture of the flours and all products is organic, pesticide-free, but nevertheless we test the absence of pesticides. We must prove that. Vështirësia e prodhimit të kanabisit mjeksor nënkupton dhe investime të mëdha, ndërsa për këtë kompani, fatura financiare e krijimit ka nisur të sjellë përfitimet e para pas 6 vitesh. First of all, you must invest not just on a building, because building is building. Listen, this facility is in this moment one of the largest indoor facility. In Europe, even, I don't know, by the production or indoor category, one of the biggest in the world. So generally in Macedonia, this was cost up of 25 million, so 27 million totally with the operation costs. Pas gati 7 viteve eksperiencë në fushën e legalizimit të kanabisit mjeksor, Maqedonia e Veriut është ende në pritje të rritjes ekonomike, e cila deri më sot nuk ndihet mes qytetarëve. Shqipëria nuk duhet ta sjellë këtë ligj fare. Kjo është ajo që duhet bëjë ndryshe nga Maqedonia e Veriut. Pyetjen që e parastruat ju për depenalizim për konsum personal është pikërisht ajo që e thash pak më herët. Gama e përdoruesve rritet. Edhe pastaj fillojnë presionet publike prej përdoruesve, ndoshta që ta legalizojmë atë pjesë, ta legalizojmë këtë pjesë dhe në një farforme ne shndrohemi në shtete ose në rajonet e kanabizuara ku lulëzon kanabisi, lulëzon kazinoja, lulëzojnë lojrat e fatit dhe ne i dim të gjitha këto sjellin veprime që janë të damshme për shoqërinë në përgjithësi, për shoqëri të shëndosh, për familje të shëndosh. Pra jam i bindur që kostoja sociale, kostoja familjare do të jetë shumë fish më e madhe se përfitimet eventuale qoftë ekonomike, qoftë mjekësore. Republika e Maqedonisë dhe Republika e Shqipërisë kanë prioritete tjera, mendoj, nuk them se duhet të mos bie ligji për përdorimin dhe
konsumin e kanabisit rekreative tjere ose medicinale tjere, por nuk mund të jetë si produkt strategjik për rritje dhe zhvillim ekonomik. Këtë duhet ta them. Ne kemi prioritete tjera, edhe si fqinj, edhe si shtete tjera, të cilat duhet të bëjmë. Hajde të thuajmë kështu, hajde të lidhemi në mënyrë infrastrukturore si dy shtete. Hajde të mundemi produktet tona të lëvizim edhe njerëzit të lëvizim më shpejt. Hajde të arrisim prodhimin ose hajde të arrisim kapacitetin e resurseve humane në të dy shtetet, që të mundemi të krijojmë edhe vende të reja pune dhe të jemi atraktiv për investimet të tjera të huaja që mund të na vinë prej tutje. What you have to be very, very, very aware of as citizens, I'm not talking about the political elites. As citizens, you have to be very aware of the political elites' greed. That's what killed I'm very open about this. That's what killed the cannabis industry in Macedonia, the people's greed, because out of the 60 who are licensed, some of them don't even meet the terms. What you have to be very aware is the model that is being introduced, because what the political elites are trying to do is, to literally kidnap the market and then to dictate the term. Kjo është eksperjenca e Maqedonisë së Veriut me legalizimin e kanabisit, modeli më i afërt për Shqipërinë. Për cilat janë pritshmëritë e qeverisë që synon ta miratojë ligjin deri në korrik sipas ministres së financave, edhe pse homologu i saj maqedonas porositi gjatë vizitës në Tiranë, që Shkupi kishte dështuar me këtë nismë. Nuk ka dhënë rezultatet e dura për shkak të legjislacionit të cilën e kemi për momentin, ku lejohet vetëm prodhimi dhe eksporti i vajit të kanabisit dhe marr parasysh që nuk e kemi teknologjinë e duhur, por edhe tregun e duhur për momentin si Maqedoni e Veriut nga ana e investitorëve të cilët janë duke i bërë investimet e tilla, pothuajse nuk ekziston eksporti i të njëjtit produkt, me siguri që duhet të ndërhyet në regulativën dhe ligjet momentale të cilat ekzistojnë në Maqedoninë e Veriut. Qeveria shqiptare ka filluar të punojë për legjislacionin që do të shoqërojë legalizimin e kanabisit, nuk ka akoma një draft të përfunduar, megjithatë ne presim ta përfundojmë në brenda këtij seksioni parlamentar. Pse e kundërshton opozita? Çfarë ndryshimesh ligjore duhen bërë për të miratuar këtë nismë që ka ngjallur jo pak debate? Si e pret biznesi dhe çfarë efektesh do të ketë për ekonominë shqiptare sipas ekspertëve? A i ka Shqipëria kapacitetet e duhura për të zhvilluar këtë biznes? Çfarë mendojnë mjekët për kanabisin për qëllime mjeksore dhe histori të përdorimit në Shqipëri për kurime dhe pse kjo ka qenë e palishme? Përgjigjet e të gjitha këtyre pyetjeve do t'i merrni në pjesën e dytë të programit 31 minuta.